Kryetari i PD-s deklaron se nuk do të ketë kompromis me Ramën, përplasje edhe për ndalimin e protestuesve, bashkë ato që qeverinë e pret burgu, reagon kryeministri, policia ishte shembullore. Avokati i popullit kritikon policinë, po fsheh protokollin e përdorimit të gazit lotësjellës, shodhi ujë ndaj gazetarëve në komisariate, një smur mendor edhe 2 të dhunuar. Artan Fuga denoncon paketën e re të reformës në Akademinë e Shkencave, drafti i deputetëve i pakonsultuar në shkallon ministrinë dhe dokumentin e BE-s do të sjellë vetëm kaos. Ministria Balluku përzgjedh në mënyrë preferenciale operatorët për ndërtimin e impianteve fotovoltaik. Ministria nuk ka gati kuadrin ligjor, por pranon aplikimet me shkelje. Komediani Zelenski mungon debatin presidencial Ukrainës përballë presidentit në detyrë Poroshenko. Ky i fundit flet përballë kolltukut bosh, rivali im ka frikë. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora. Do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. PD është e vendosur që të mos ketë asnjë kompromis deri në largimin e kryeministrit Rama nga qeveria. Kryedemokrati Basha shpreh i bindur se me protesta si ajo e 13 prillit do t'i sjellin fundin qeverisë që sipas tij është e kapur nga krimi. Kreu i PD-s dhe kryeministri janë përplasur edhe për dhunën si dhe për arrestimin e protestuesve. Basha kërcënoi se pas largimit të Ramës, qeveritarët e tij do të zënë vend në burgjet ku janë futur aktualisht protestuesit e opozitës. Ndërkohë Rama nga ana tjetër e cilësoi shembullore sjelljen e policisë. Partia Demokratike do të vijojë të protestojë kundër qeverisë deri në largimin e Ramës, pak orë pas protestës para kryeministrisë dhe parlamentit. Me anë të një statusi në Twitter, kryedemokrati Lulzim Basha shkruan se nuk do të ketë kompromis deri në largimin e qeverisë së majtë. Ky është fundi i qeverisë band të kapur duke vjedhur zgjedhjet me kriminalët, kërcënimi numër 1 për demokracinë, sigurinë, mirëqenien. Nuk ka kompromis me ëndrrën tonë, duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sipas Bashës, krerët e kësaj bande i pret burgu që sot e kanë mbushur me protestues të pafajshëm. Ndërkohë kryeministri Rama i ka dhënë një mbështetje punonjësve të policisë që sipas tij treguan dinjitet në detyrë. Policia e shtetit dha dje një tjetër shembull kuptim plot dinjitetin e krye të detyrës, ndërsa dhënuesit e saj një tjetër arsye për të braktisur nga çdo qytetar i denj i kësaj republike, shkruan Rama. Policia bashkiake ka gjobitur Partinë Demokratike me 20.000 lekë, pasi një nga protestuesit e saj ka urinuar para derës së kryeministrisë. Lajmin e ka dhënë vetë kryebashkiaku Erion Velia në Facebook. Partia Demokratike gjobitet për të pesën erë për organizime të urinimit publik. Si edhe më parë, parat do t'i merren direkt nga llogaria. Imagjino ç'alternativë qeverisë se është një parti që i shpëton në brek. Hipokrizia e mbrot teatrin, duket qartë tek ndërtesa e Gerardo Bozios. Bashkë me gjoben për Selin Blu, policia shoqëroi me 10 protestues në akuzën e dhunës. Një protest e dhunshme, e palishme, e rrezikshme dhe që goditi deri në rendin kushtetues të vendit. Kështu e ka cilësuar protestën e një ditë më parë ministri i Brendshëm Sandër Lesha. Ministri kërcënoi organizatorët se me thirrjet antikushtetuese për kryengritje mund të dënohen. Edhe ministrja Gjonaj paralajmëroi dëbime sipas ligjit. Ndërkaq që policia ka shoqëruar 61 persona, 37 prej të cilëve janë të arrestuar. Si në çdo protestë të opozitës edhe pas asaj të së shtunës, policia e shtetit ka nxituar që të bëjë shoqërime dhe arrestime të radhës. Në bazë të dhënave rezulton se janë proceduar 61 persona, 37 prej të cilëve të arrestuar. Në një dalje publike, ministri i Brendshëm Sandër Lesha i paralajmëroi përballje me akuza për ata që bën thirrje për revolucion. Që organizatorët dhe pjesëmarrësit e saj mund të përballen së shpejti me akuzat që kanë të bëjnë me cënimin dhe sulmin ndaj organeve dhe rendit kushtetues të vendit. Duke u marrë dhe me numrin e pjesëmarrësve në protestë dhe pa i dhënë përgjigje pyetjes se kush i dhunoi përfaqësuesit e medias, ministri Lesha i tha se organizatorët në mënyrë tinzare ndryshuan vendin e tubimit, duke spostuar vëmendjen e policisë nga krimi organizuar tek protesta. Dhe protesta e mbrëmshme u zhvendos në mënyrë të pabesë, tinzare, nga vendi ku ishte kërkuar nga organizatorët e saj. Ndërkohë policia nuk ka asnjë të re në lidhje me vënien para drejtësisë për personat që organizuan ngrabitje në pistën e aeroportit të vetëm shqiptar. Për përballje me ligjin të protestuesve foli edhe ministreja e drejtësisë Tilda Gjonaj. Protestat të nxitura me akte dhune nga lidershipi i opozitës për vetë interesat e tyre,
për shkak të reformës në drejtësi. Bashkë me ndalimet nga ana e policisë, Bashkia e Tiranës ka nisur nga puna për pastrimin e godinës së kryeministrisë. Një ditë pas mbylljes së protestës së opozitës, pranë kryeministrisë ka nisur puna për pastrimin e fasadës së godinës qeveritare, por edhe të territorit përreth. Në një status në Instagram, kreu i qeverisë ironizoi opozitën me një foto nga momentet e pastrimit. Ata prishen e ndreq, ata ndoten e pastro, ata klithen e fito, shkruan Rama në Instagram. Policia ndërkohë tha se nga radhët e efektive kishin mbetur të lënduar 5 punonjës. Pas monitorimit të protestës së 13 prillit, avokati i popullit ka nisur hetimet dhe ka hartuar një raport paraprak me nota kritike ndaj policisë. Forcat e rendit akuzohen se kanë cënuar lirinë e medias gjatë zhvillimit të protestës, ndërsa protokolli i përdorimit gazit të lotësjellës sipas këtij institucioni nuk u është dhënë përfaqësuesve të avokatit të popullit. Avokati i popullit ka kritikuar ashtë për përdorimin e gazit lotësjellës nga policia e shtetit ndaj protestuesve të opozitës. Në një raport lidhur me protestën e 13 prillit, thuhet se vazhdon të mos bëhet publik protokolli i përdorimit të gazit lotësjellës. Ekipet e gazetarëve kanë raportuar se policia në vazhdimsi ka vazhduar të përdorë metoda të ndryshme për t'i dekurajuar apo për t'i shmangur ato nga pasqyrimi i ngjarjeve. Në një rast është raportuar se ekipet e medias janë goditur edhe me ujë të pompuar apo mjetet të tjera të rezervuara për përdorimin në raste kur grupime të dhunshme protestuesish kërcënojnë sigurinë publike. Thuhet në raportin që evidenton se liria e shtypit është cënuar. Lidhur me aksionin policor pas protestës, avokati thekson se ka informacione se disa nga shoqërimet e qytetarëve janë kryer pa ndonjë arsye të posaçme duke krijuar një psikozë se pjesëmarrja në tubime është e kundralishme. 2 persona të shoqëruar dhe 16 të arrestuar në drejtorinë e Tiranës mohuan se kanë ushtruar dhunë. 2 vëllezër nga Miloti treguan se ishin ndaluar pa arsye dhe pas ndërhyrjes së avokatit të popullit janë liruar. Në drejtorinë e Tiranës së mes të ndaluarve ishte edhe një 19 vjeçar me probleme mendore nga fushkruja. Njëri nga të arrestuarit ka kërkuar në vazhdimsi të komunikonte me familjen e tij, pasi kishte 3 fëmijë të vegjël, por kjo nuk u lejuar nga policia. Në komisariatin numër 1 mbahet shtetasi me iniciale AG, i cili ka shenja të dukshme dhune në trup. Ai thotë se është rrahur nga policë të komisariateve 1 dhe 4, ndërsa pas ndalimit nuk i është dhënë as ushqim. Gjatë vizitës në spital, përfaqësuesit e avokatit të popullit kanë kontaktuar qytetarin AK, i cili shpjegoi se ishte tërhequr zvarr nga punonjësit e FNSH-s 30-40 metra, duke e ofenduar në vazhdimsi. Por opozita jo që nuk e ka pranuar dhunën, por i ka ngritur edhe disa pyetje ministrit të brendshëm. Nga LSI, Petrit Vasili akuzoi për inskenim të dhunës nga ana e qeverisë, duke ngritur pikë pyetje për fikjen e dritave tek sheshi përpara parlamentit dhe deri tek djegja e një makine që në mënyrë të mistershme ishte e parkuar në një vend ku nuk lejoi, edhe që sipas opozitës u dogj jo nga protestuesit. Pas deklaratave të Sandor Leshet në lidhje me incidentet për protestën e opozitës, Lëvizja Socialiste për Integrim i drejtoi ministrit të brendshëm pyetje publike se kujt i përkiste makina që u dogj para parlamentit gjatë mbrëmjes së 13 prillit. Petrit Vasili në një deklaratë për mediat kërkoi një përgjigje nga Sandor Leshaj se kush i fiku drita gjatë demonstratës së opozitës. I kërkoi këtij ministrit pa cip, kush ishte pronari i makinës, ku përveç mjeteve mjekësore, të urgjencës mjekësore dhe mjeteve të medias nuk mund të hynte as kërkush tjetër. Fiku dritat në mënyrë që provokatorët që vuan flakën, që tentuan të dignin dhe kioskën, të konsumonin qetë provokimin e tyre dhe të mos i mund të identifikoheshin dot. Por dhe pas pyetjeve publike nga ana opozitës, si dhe nga interesimi i gazetarëve, ende policia e shtetit nuk ka dhënë një përgjigje zyrtare për makinën që u dogj gjatë kohës që PD dhe LSI po protestonin para kuvendit. Raportimet jo zyrtare flasin se ajo i përkiste një policie të komisariatit numër 1, e cila pasi kishte parkuar mjetin, kishte lënë brenda dhe uniformën e punës. Ndërsa Selia Blu ka hedhur akuza ndaj ministrit të brendshëm, të drejtësisë dhe ndaj kryeministit Rama, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi u shpreh se shumica e shqiptarëve janë kundër vjedhjes së bandës së Edi Ramës. Dalja nga vrimat e miut, e dordolezëve të vjetruar, ignorant dhe komunist si Sandor Leshaj, apo e kukullave fituara ambixhos si Etilda Gjonaj, tregon frikën që ka hyrë në palc krye Hajdutit nga bashkimi më i madh popullor. Edi Rama është një kufon politike. Pas ndalimit të 10 protestuesve nga policia ka patur reagime nga ish deputet të opozitës. Brahim Llari mante një status në Facebook paralajmëron Ramën dhe Leshajn se ora e larjes së hesapeve me shqiptarët po afrohet.
Jo vetëm opozita, por edhe mbështetësit e saj kërkuan largimin e kryeministrit Edi Rama në protestën e ditës së djeshme. Disa prej protestuesve kanë folur për të vora duke treguar arsyet se pse ata protestojnë dhe që kryesisht kanë lidhje me kushtet ekonomike. Situata ekonomike dhe papunësia ishin disa nga argumentet për të cilat një pjesë e protestuesve sfiduan edhe motin e keq dhe ju përgjigjen thirrjes së opozitës. Disa prej tyre për kamerën e radio-televizionit Ora kanë pasur kërkesa konkrete drejtuar qeverisë. Për të ardhmen e fëmijëve, sepse është një kriminal, nuk respekton as të drejtën e fjalës. Për pa drejtat ku do mbështesinë, ekonomi, edhe ka rendi, edhe ka vjell, edhe ka gjithë gjëra për atë. Pra asnjë taks, pra asnjë gjë, çka ka të bëjë, çka ka vetëm të vjell. Jemi të papunëtor, edhe fermerët kanë falimentuar. Komo për kus për ai fut. Nuk jetohet kështu. Ku të shkojmë? Ku të mbiteni? Pa punë, pa drejtat e të paguajt sa s'bën. Ujë që kam paguajt, se s'kam lëku të marr me paguajt. Ja me 4 bypasse në zemër, me 4 insulina në ditë, a mund të më dalin këto lek mua? Nënës kryeministrit i dalin 100.000 lek me këto gjende shëndetësore? Disa të tjerë ishin në një zë me opozitën dhe ngarkuan mazhorancën me akuza për krimin dhe korrupsionin. Ne protestojmë që Rama të largohet nga ky vend që ne të jetojmë të qetë. Largimi i Ramës një orë para, populli do të jetojë më i qetë edhe rinia ta merr në dorë situatën. Është një udhëheqje mafioze. Është një degenerim i këtij vendi dhe ekonomia është 9-0. Gjithë jetën kena vujtur, edhe këto ditërimi që qeri kjo ditë. Unë kërkoj që ky sistem shemet, vetëm parola jonë është Rama ik. Në protestën e së shtunës, pankartat e lanë vendin çadrave të shiut, në të cilat ishte shkruar ik, një thirrje kjo për kryeministrin Rama. Ministra Belinda Balluku ka përzgjedhur në mënyrë preferenciale operatorët të cilët kanë kërkuar leje për ndërtimin e impianteve fotovoltaike, edhe pse nga ministria ende nuk ka një garë në kuadrin ligjor për këtë sektor janë pranuar disa aplikime duke shkelur veprimtarinë e administratës publike. Prodhimi i energjisë së rinovueshme është transformuar në një garë të padrejtë dhe preferenciale nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku. Ditët e fundit në faqen zyrtare të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë është publikuar njoftimi për pranimin e aplikimit të bërë nga një shoqëri për ndërtimin e një impjanti fotovoltaik për prodhimin e energjisë elektrike në zonën Kuçov të qarkut Berat. Pranimi i këtij aplikimi dhe publikimi i tij për vazhdimin e mëtejshëm të procedurës për dhënien e autorizimit për ndërtim nga ana e MIE, sipas operatorëve të këtij sektori është një trajtim abuziv dhe preferencial pasi shkel parimet bazë të veprimtarisë administratës publike, si dhe të barazisë juridike të palëve. Operatorët sqarojnë se nuk mund të jepen leje në një kohë kur ministria ende nuk ka hartuar kuadrin nënligjor të nevojshëm dhe nuk janë përcaktuar procedurat se si do të trajtohen aplikimet për ndërtimin e impianteve fotovoltaike, përsa i takon kapaciteteve të mbetura për prodhimin e energjisë, e bazuar kjo në planin kombëtar të burimeve të rinovueshme, ndërkohë që procedohet me marrje në shqyrtim të aplikimeve të veçanta në kushte preferenciale dhe abuzive, pa bërë publike as praktikën ligjore se si do të trajtohen këto lloj investimesh. Por, cila është situata ligjore e këtyre aplikimeve në këto 2 vite? Medaljen e vendimit të Këshillit të Ministrave numër 179 në të cilin është parashikuar ndërtimi i impianteve fotovoltaike me një fuqi totale të instaluar deri në 120 MW, pati një interes shumë të madh nga ana e bizneseve të ndryshme për ndërtimin e impianteve gjeneruese nga burimet e rinovueshme diellore. Pranë Ministrisë së Infrastrukturës u paraqitën një numër i konsiderueshëm aplikimesh për ndërtimin e tyre, të cilat arritën në rreth 100. MIE në nëntor të 2018-s duke analizuar kuadrin ligjor ekzistues, konstatoi se nuk mund të ketë aplikime të reja, pasi kapacitetet në dispozicion për dhënien e autorizimeve ishin më të vogla se sa kërkesat e paraqitura nga subjekte të ndryshme të regjistruara, duke tejkaluar kështu kapacitetin maksimal të miratuar, tashmë prej 120 MW-sh. Policia kufitare ka goditur një tentativë për trafik të armëve dhe municioneve luftarake nga Shqipëria në drejtim të Greqisë. Burimet thanë se një ngarkesë prej 800 fishekësh është sekuestruar të dielën në dalje të Republikës së Shqipërisë gjatë kontrollit. Është ndaluar edhe personi që po transportonte municionet, shtetasi grek me inicialet EF, 49 vjeçar banues në Janin. Policia tha se gjatë kontrollit të automjetit në pjesën e brendshme është gjetur një arkë metalike mbështjell
me rroba dhe me qese plastike, brenda cilës kishte rreth 800 fishek të kalibrit 7.62 mm. Pas sekuestrimit të tyre, ndaj shtetasit grek ka nisur hetimi për akuzën e trafikut të municioneve. Draft ligji i firmosur nga 14 deputet për reformën në Akademinë e Shkencave ka nxitur reagimin e akademikut Artan Fuga. Në një intervistë për TV Ora, Fuga shprehet se drafti nuk do të sjellë ndryshime në institucion pasi është përpiluar pa konsulta dhe pa studime. Projekt ligji depozituar në kuvent për reformën e Akademinë e Shkencave ka ngjallur sërish diskutime. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, akademiku Artan Fuga thotë se drafti nuk do të sjellë asnjë ndryshim nga gjendja e degraduar e institucionit, pasi deputetët që e kanë firmosur nuk janë konsultuar me grupet e interesit. Vjen ndërhyrja brutale e këtij grupi deputetësh që ignoron çdo mendim të Ministrisë së Arsimit, ignoron tërë mendimin e katedrave dhe nuk ka konsultuar as edhe një dokument që ka si ekspertizë delegacioni i Bashkimit Evropian, nuk ka ardhur qoftë dhe një ditë të vetme të interesohet në Akademinë e Shkencave se ku është situata. Sipas Fugës, kjo nismë është përpjekje për të marrë zvarr kryeministrin Edi Rama, pasi ky i fundit duhet quaj reformim atë që më parë ka quajtur një farsë. Ta marrë zvarr me dëshirën apo pa dëshirën e tij kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, duke e futur në një proces ku ai duhet të quaj reformim tani pikërisht atë që muajin përpara e quajti farsë, duke hyrë në farsën e farsës. Projekt ligji parashikon ripërtëritjen e Akademisë së Shkencave përmes vendosjes së një limiti moshe, gjë që për Fugën shihet si një shkelje të drejtave të njerëzit. Është një shkelje flagrante të drejtave të njerëzit, ku siç e ka pranuar vetë kryeministri, kryetari bëhet nënkryetari bëhet kryetar. Akademiku Artan Fuga i ka bërë thirrje komunitetit të shkencës në vend që të distancohen nga ky proces që sipas tij është marrje në përkëmbë e shkencës dhe shkelje e demokracisë. Ish ambasadori Lisjem Bashkurti mendon se ministri i jashtëm në detyrë Gencakaj po merret me çështje teknike dhe nuk po angazhohet për politikat e ministrisë së jashtme. Në lidhje me lëvizjet në shërbimin diplomatik, Bashkurti e sheh atë si një situatë jo transparente nga Cakaj. Lëvizjet në diplomaci nga ana e ministrit të jashtëm në detyrë Gencakaj nuk janë pritur pozitivisht nga ana e ish ambasadorëve. Lista e Cakajt me 28 emrat, por Lisjem Bashkurtin nuk është një reform, por një masë administrative jo transparente e cila traumatizon shërbimin diplomatik. Më shumë do t'i kushtoj vëmendje përmbajtjes politikës jashtme dhe veprimit diplomatik se sa çështjeve teknike administrative me cilat po konsumon shumë kohë dhe po krijon më shumë traumë në shërbimin diplomatik. Nuk ka aq transparencë dhe komunikim nga Ministria e Punëve të Jashtme për treguar se përse sa dhe si janë marrë këto masa. Bashkurti pranon që diplomacia shqiptare ka nevojë për përmirësime, por sipas tij ligji përcakton qartë kriteret për punësimin dhe largimin nga puna. Është shumë e vështirë të bësh diplomat, nuk mjafton vetëm arsimimi dhe shkolla, nuk mjafton vetëm të jesh student ekselencë, i çfarëdo niveli, qoftë edhe me doktoraturë. Është domosdoshme të merren parasysh një sër elementesh karakteristika që i kërkon ky profesion. Pas shpalljes së 350 pasaportave diplomatike të pavlefshme, diplomatët shqiptar kërkon kujdes për anullimin e tyre, pasi personat e prekur mund të jenë jashtë vendit apo në shërbime të ndryshme. Përgjegjësia është ligjore. Nëse janë çu pasaporta diplomatike jashtë kritereve, natyrisht që ato pasaporta i ka firmos dikush. Pasaportat diplomatike kalojnë me urdhër të ministrit, kalojnë në drejtorinë e përgjithshme konsullore, ka një praktikë dhe një procedurë të tërë. Sfida më e madhe e Shqipërisë sipas Lisjem Bashkurtit është negocimi me Brukselin për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, që sipas tij do të kërkojë angazhimin e gjysmës së trupës diplomatike në vend. Gjatë meshës së të dielës, arqipeshkvi i Shkodrës, Simzot Angelo Masafra, kërkoi që të dënohen më shumë ata që bëjnë krime dhe padrejtësi. Ai tha se jeta po nënvlerësohet, ndaj kërkoi zgjim të vlerave humane. Besimtarët e krishterë në mbar botën nisën javën e madhe në pritje të festës së Pashkës. Gjatë meshës së të dielës, arqipeshkuvi i Shkodrës, Imzot Angelo Masafra, apeloi që drejtësia të jetë më e ashpër ndaj atyre që kryejnë krime. Sa na prej jush, kur vdes fëmijë dhe para jush, sa vuajni? Nuk mund të matet. E kur njeriu vritet, e çohet djali i vdekur në shtëpi, çfarë dhimbje ka nana?
oppure me macchina ka accidentet. Duhet të zgjohemi. Duhet që të dënohen më shumë ata që bëni këto gjëra. Duhet. Mendoj se jemi tepër sipërfaqësor. Në vlerësohet jeta e njerëzve, jeta të tjerëve. Dhjetëra katolik të Shkodrës u bën pjesë e meshës së shenjtë. Imzot Angelo Masafra, në të dielën e fundit përpara Pashkëve, tha se ato që dikur ka vuajtur Krishti i kryqëzuar, sot po e vuan njerëzimi. E kur njeriu vuan, sot vuan edhe Krishti me ne. Sikur njeriu bën të mirën dikujt nevojtar, e ja bën Krishtit. E veçantë kjo periudhë 40 ditëshi të kreshmeve për të krishterët ishte edhe në fshatin Nën Shat, aty ku zhvillua udha e kryqit të gjallë. Kostumografia dhe i gjithë rrugëtimi gjatë vuajtjeve dhe 14 ndalesat e tij erdhën në formë të veçantë, bashkë me mesazhin që në fund jeta triumfon nga vdekja, siç edhe simbolizon festa e Pashkëve që përkujton ringjalljen e Jezu Krishtit. Orës, katedralës së